Valdano Nimani është një nga trajnerët më serioz dhe më të mirë në zonën e Shkodrës. Një gjë të tillë e vërtetojnë edhe shifrat dhe puna e tij që ai ka bërë deri më tani me akademi të ndryshme. Nimani si trajner i Shkodra U-19 e mbylli fazën e parë në vend të tretë pas një paraqitje shumë të mirë në 14 ndeshjet e deritanishme, ku janë siguruar 7 fitore, 5 barazime dhe vetëm 2 humbje. Vet Nimani është shumë i kënaqur me këtë ecuri. Është një ecuri mjaft pozitive. Kemi mbyllur fazën e parë veç me dy humbje, dy barazime. Kemi nis fazën e dytë veç me rezultate pozitive. Të them drejtën, është një arritje jo veç e imja, por edhe çunave se janë të përkushtuar dhe rezultatet atëherë vinë vetë kur ato janë çunat përkushtuar dhe gjithë bashkë përkushtuar, them rezultatet vinë vetë. Them drejtën, rezultatet t'japin besim, t'japin edhe kënaqësi te puna si bëj. Por nuk jam vetëm, kur thëmë, janë qunët si gjithmoni ve ata para, edhe janë një grup, është një bërës shumë i mirë, dhe besoj që harmonia dhe besimi si kanë ata bashkë me mu, kena rritë këto rezultate. Aktualisht, Shkodra U-19 ka vetëm 4 pikë më pak se vendi i parë, por Nimani thotë se objektiv është vetëm ndeshja radhës. Është di diçka e mirë në ekip se asnjëherë nuk është përmend vend i parë, vend i dytë, vend i tretë ose kampion. Është përmend gjithmonë ndeshja rras dhe çysë kemi fillu kampionatin është gjithmonë ndeshja rras. Jo për modesti, por është vetë futbolli si nuk lën. Sidomos sot si gjithë kanë mësuar me lojë futboll. Edhe thamë drejtën është gjithmonë ndeshja rras edhe e kena marrë me rradh. Duke marrë me rradh kena arrit këtu. Por besoj se kam bërë mirë dhe shpresoj që jo mirë, po të arrim shumë mirë. Besoj kam besim atë çunat dhe them se do të arrijmë shumë mirë. Një nga elementët kryesorë të Shkodra U-19 gjatë këtij sezoni ka qenë stabiliteti që ka pasur ky ekip, teksa skuadra e trajnerit Nimani ka pësuar vetëm 17 gola dhe ka shënuar 31 të tillë deri më tani, duke treguar qartazi se rezultatet dhe ecuria e mirë tek Shkodra U-19 nuk kanë munguar.